Hej, përshëndetje të gjithëve, unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do të përgatisim së bashku një ëmbëlsirë tradicionale shumë të dashur për festat e fundvitit, por edhe për çdo rast, për të gjithë ne shqiptarët. Është receta e shëndetlijes. Të gjithë ju që më ndiqni për shumë vitesh e dini që unë kam një recetë timen të shëndetlijes që ju e keni gatuar shumë herë dhe e keni pëlqyer shumë. Sot do të vim një recetë të re të cilën e kam marrë nga një mikesha ime e cila quhet Nila. Do lë këtu poshtë Instagramin e saj dhe mund ta ndiqni edhe atë sepse ka receta vërtet shumë të mira dhe gatuan vërtet shumë bukur. Bërë të gjithë përbërësit e recetës gati dhe para se të fillojmë nga puna nuk do harroj t'ju kujtoj, nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe, të shtypni butonin e zilës, kështu njoftoheni sa herë postoj një recetë të re. Tani është fundvit, do të ketë plot receta tradicionale dhe receta që ne shqiptarët i pëlqejmë shumë. Dhe do fillojmë nga receta. Unë kam bërë vetes edhe një kafe se ka lezet ndërsa punon. Shijon edhe kafen, kështu që gatimin e bën me qejf, deli mirë, me shije, me dashuri. Do të na duhen 5 vezë, të cilat do i thyejmë një nga një në një tas të madhe. Vezët duhen mesatare, nëse keni vezë të mëdha të masës L, përdorni vetëm 4 vezë. Vezët i kemi gati, theksoj se duhet të jenë në temperaturë ambiente. Do të shtojmë tek vezët 300 gram me sheqer dhe gjithashtu do të shtojmë 150 gram mjaltë, siç e dini për recetat që janë tradicionale si shëndetlia duan produkte që t'jenë sa më cilësore, por ju që jeni jashtë e di që shpesh nuk gjeni dhe me ato që ju gjenden, sigurisht nëse zbatoni masat, do të arrini rezultat shumë të mirë. Me mikserin e dorës vazhdojmë të rrajmë derisa krijojmë një masë shkumoze dhe homogjene. Sekreti i ëmbëlsirave është që vezët me sheqerin dhe mjaltin në këtë rast rrihen sa më mirë, kështu do të na duhen të paktën rreth 10 minuta. Jemi fiks 10 minuta pasi kemi rrahur vezët me sheqerin dhe mjaltin dhe kjo është konsistenca. Kemi një shkum të zbet dhe sheqeri ka shkryr komplet, sigurisht edhe mjalti. Është momenti që ne do të ndezim furrën që të na ngrohet në 170 gradë Celsius. Do të shtojmë në fije 200 gram gjallë të shkryr, por në temperaturë ambiente. Shikoni pak çfarë trajte të lezetshme ka marrë komplet deri tani çfarë kemi shtuar, prandaj ka shumë rëndësi që gjalpi të jetë në temperaturë ambiente, pra i ftohtë, mos jetë i ngrohtë, megjithëse është i shkrirë. Shtojmë qumësht të vakët, jo shumë të ngrohtë, as të ftohtë. Dhe tani do të bëjmë gati mielin. Na duhet 300 gram miell me një maj lugë të vogël, kështu si kjo me sot buke,
sepse kjo recet përmban fryrëskeku dhe ka plot 20 gram fryrëskeku, të gjitha masat janë bërë me peshore, kështu që duhet që t'i masni me peshore për të patur rezultat të mirë. Përziejmë pak të gjithë përbërësit. Gjithashtu do i shtojmë edhe 2 lugë çaj si këto me kanellë dhe do i përziejmë të gjitha bashkë. Ndërkohë që vrahim me mikserin e dorës, vazhdojmë të shtojmë të gjithë përbërësit që përziejmë më parë. Që tani brumi duket fantastik. Një përbërësi i fundit është momenti që të shtojmë 300 gram arra të bluara imët në mikser. Në këto momente nuk ka nevojë të përdorim rasin elektrik, por me lëvizje rrethore vazhdojmë t'i përziejmë arrat bashkë me brumin që të na krijohet një masë homogjene. Na duhet një tepsir me masë 30 cm, kam unë nëse e merrni pak më të madhe. Nuk është se do ju prish shumë, po thjesht shëndetlia do dalë më ullët, domethënë nuk do dalë shumë e trash. Vazhdojmë të shtojmë të gjithë masën e shëndetlies në tepsi. Rregullojmë formën e brumit në të gjithë tepsin dhe tani e kemi gati për furrë. Çfarë pëlqej unë shumë tek shëndetlia është ajo aroma dhe shija e karamelizuar që ajo ka, prandaj gjithmonë shërbetin para se ta përgatis, i hedh pak sheqer që e karamelizoj, pastaj hedh ujin dhe pjesën tjetër të sheqerit. Gjithsesi do na duhen 500 gram sheqer. Do shtojmë këtu tek tenxherja vetëm një pjesë, po them 1/3 e saj, sa për t'i dhënë pak shije. Kjo është ngjyra që unë më pëlqej shumë t'i jap shërbetit, duhet keni kujdes se mos ju digjet. Dhe tani do të shtojmë ujë, na duhet 700 gram apo 700 ml. Do të shtojmë edhe pjesën e mbetur nga sheqeri, një fet me limon që duhet, pra është e domosdoshme, dhe kanellë dhe pak karafil që unë i pëlqej, por mund edhe të mos i shtoni. Do e lëmë në vlim kështu për 10 deri 15 minuta, pastaj do na duhet shërbeti i vakët, prandaj kemi akoma për të shtuar edhe një përbërës që jep shijen përfundimtare. Lia është pjekur, shërbetin e kemi zgjerë dhe do të presim që shëndetlia të jetë e vakët, gjithashtu dhe shërbeti të jetë i vakët për t'ia hedhur. Përbërësi i fundit që ne do të shtojmë tek shërbeti dhe do e trazojmë, pra shtohet kur shërbeti është ftohur dhe është i vakët, dhe do e trazojmë pasi e kemi shtuar që ai të tretet mirë, është mjalti dhe këtu kam 100 gram mjalt. E trazojmë derisa shkrini gjithë mjalti dhe do e kemi gati për t'ia hedhur shëndetlies. Dhe tani shëndetlien e kemi gati, e kam lënë të ftohet dhe është e vakët, gjithashtu dhe shërbeti i vakët. Do e presim, do i hedhim shërbetin dhe do ta shijojmë. Do të shkëlqeni në këto festa me këtë shëndetli, kaq ditë them. Formën që doni të prisni shëndetlien e zgjidhni ju, pra nuk ka rëndësi, në formën që pëlqeni. Unë do e pres në katrore pak të pjerta. Pra si që a kanë thënë, shërbeti i vakët në shëndetlien e vakët.